Natënjetën ditë kur u caktua të mbahet protesta për shkarkimin e tij, kryeprokurori i shtetit Aleksandër Lumezi mbajti konferencë të jashtëzakonshme për media. Bëri të ditur se u caktua prokurori i Lëndës për veteranët e luftës, por nuk e tregoi emrin e tij. Në një kohë shumë të shpejtë do të ngrisim aktin akuzues dhe do ta dorëzojmë në mënyrë të rregullt, ashtu siç parashihet në dispozitat të kodit të procedurës penale, me kopje të mjaftueshme në gjykatën kompetente. Sot është caktuar prokurori i cili do ta merr, do ta trashëgoj këtë lëndë dhe gjithashtu është urdhëruar ekipi i zyrtarëve ligjor dhe i bashkëpunëtorëve profesional që t'i kryjnë veprimet të cilat kërkohen nga kryeprokurori dhe nga prokurori i rastit. Lumezi përsëriti se akt akuza e përgatitur nga prokurori Eles Blaka i ka pasur mangësi për shkak të mungesës së emrave të mbi 19.000 përfituesve në listat e veteranëve të luftës. Edhe pse kryeprokurori i shtetit pranoi se Blaka i ka pasur emrat, por nuk i ka përfshirë në akt akuzë. Është vërtet që prokurori Blaka i ka deklaratat dhe emrat e personave që të kanë përfituar në mënyrë të kundërligjshme. Por ato emra nuk i ka përfshirë në aktin akuzues. Dhe kërkesa e kryeprokurorit ka qenë që ato emra të shënohen në aktin akuzues, por shkak të propozimit që të ndalet ato të ardha të marrin persona që në mënyrë të kundërligjshme i kanë përfituar ato benefite. Sepse në momentin kur ne propozojmë, nëse gjykata e aprovon propozimin e prokurorit të çështjes, atëherë edhe do të ndalet pasoja dëmshme e cila. I pyetur se a do të jap dorëheqje pasi kundërti po organizohet një protest, Lumezi tha se atë do ta bëj nëse Këshilli Prokurorial vlerëson se nuk e ka respektuar ligjin. Se si, nuk do të pranoj presionin e subjekteve politike, shoqërisë civile, individëve të caktuar, njerëzve nga politika, të cilët interferojnë në punën e prokurorit të shtetit, faktikisht në punën e organit të cili ka kompetencë djekjen e kryesve të veprave penale. Vullneti i shumicës nuk mvaret brenda sistemit prokurial, por mvaret ligji dhe provat të cilat siguron dhe duhet të jenë në përputhje me legjislacionin nëse dëshirojmë të kemi një drejtësi maksimale. Prokurori tashmë i dorëhequr Eles Blaka, i cili kishte hetuar listat e veteranëve të UÇK-s, kishte dorëzuar akt akuzën më 11 korrik te kryeprokurori i prokurorisë speciale Reshat Millaku. Blakaj në letrën e së hënës për arsyet e dorëheqjes së tij pohoi se kishte punuar në një ambient skajshmërisht të politizuar në mes të kërcënimeve e shantazheve të shumta.